Lypsarët e shumtë në rrugët e kryeqytetit dhe në qendra tjera urbane tashsa kohë janë bërë shqetësim për shoqërinë kosovare. Statistikat e policisë Kosovës thonë se vetëm në 16 orën e parë të këtij viti janë regjistruar mbi 300 persona që kërkojnë lëmosh. Që në hyrje të Prishtinës nga ana e Pushkosovës përkatësisht në lagjen Lakrisht, qytetarët mund të hasin kudo në Lypsar, shumica syrësh fëmijë. Të tillët nuk mungojnë as në pjesë të tjera të qytetit. Disa prej tyre janë prezente tek nën kalimi, disa tek katedralja e të tillë ka plot edhe në sheshet e kryeqytetit. Qytetarët shprehen të shqetësuar nga prania e lypsarëve në rrugë e kudo tjetër në lokale afariste. Kërkojnë nga institucionet që të marrin masa konkrete për largimin e tyre. Sidomos fëmijëve blesh shumë katë mjedhon. Edhe nuk i apes një njeri, për posë në gjendë dhe të zë. Po është edhe ata e binë prej Shqipëris. Po për e që se në në gjithë? Shumë se jo pak. Nuk jam vese ata aty, po gjdo që është gjdo kanë. Bot fenomen negativ, po. Shteti ka foje që shumica aty në jënë të ardhë për Shqipënije. Dhe limon që në shqetsojnë, por edhe ne jem të hëngër buk. Ata vinë mas pari të pistë, edhe ju thu ikë, nuk largohet, kështu që... Pa e të kanë kamarjerët edhe pronarët e lokaleve që i lejojnë se ata bajnë punën e vetë. Edhe në rrugë në shqetsojnë shumë, fakt. Edhe kjo këtu të regohet edhe edukata një shtetit, edukata një shtetit. Në policinë e Kosovës bëjnë të ditur se në 6 mujorin e partë të këti viti, në tërë vendin janë regjistruar mbi 300 persona lëmosh kërkuas. Bazuar në statistikat të cilat ne mblerëm, nga regionet apo nga drejtoritë rajonale policisë në tërë Kosovën, në 6 mujorin e parë të këtij viti rezulton se janë evidentuar 309 persona të cilët e ushtrojnë veprimtarinë e kërkim lëmosh. Në vazhdimsi policia e Kosovës në bashkëpunim me partnerë tjerë, sidomos me qendrat për punë sociale, ndërmer masa dhe aktivitete me qëllim që këta persona të largohen nga rrugat të cilët kërkojnë lëmosh. Sociologu Leutrim Sahiti thotë se ka shumë faktorë të cilët shtyjnë persona të tillë të kërkojnë lëmosh. Është arë pikrish nga shumë faktorë në shëshërin tonë, një nga faktorë kërësorë të cilët kanë diku, janë pikrish të mungesa e zhvillimit të ekonomit vendit, ku këta familje të keq trajtohen nga grupet e ndryshme, këto grupe mund t'jenë mjaftë rrezikshme, për arsye se në momentin që këta familje nuk arrin që të marrin paron nga qytetarët, atëherë mund t'jenë edhe rrezikim. Në policinë e Kosovës ndërkash thonë se shumica prej këtyre personave janë viktima të trafikimit njerëzor. Dyshimet janë se prapa tyre personave, sidomos fëmijëve, qëndrojnë të rriturit, të cilët i detyrojnë të kërkojnë lëmosh. Mirë po është një problem që gjatë jetime ka pengesa dhe vështërsi, sepse asnjëri prej tyre nuk e pranon se janë të detyruar. Si pas kapitenit të policisë Salit Dragidela, Drejtoria për Migrim dhe të Huaj, muajin e fundit ka arritur t'i largoj 172 persona për qëndrim të paligjshëm në Kosovë, që konsideroheshin si potencial për të ushtruar veprimtarinë e kërkim lëmoshës.